Zelimkhan Abakarov shpallet kampion bote në mundje, duke I dhuruar një medalje ari mundjes shqiptare. He won the Mediterranean Games Championship. Abakarov fitoi në finalen e madhe pasi mundi 7-2 amerikanin Thomas Gilman dhe bëri të valëvitej flamuri kuqezi në mes të Beogradit. He would be the man that put Albania on the map at these wrestling championships and for the first time a sight. Sportisti kuqezi dominoi çdo sekondë të ndeshjes, duke merituar plotësisht medaljen e artë dhe duke u shpallur kampion bote për peshën 57 kg. E jashtëzakonshme, sepse për herë të parë në mundje, një sportist kuqezi shpallet kampion bote. Zelimkhan Abakarov ka lindur në vitin 1993 në Çeçeni dhe është naturalizuar shqiptar në fillim të vitit 2022. Gilman near the edge of the mat. Me kuqezin, veç titullit kampion bote, ai ka fituar medalje ari në lojrat mesdhetare, Oran 2022 dhe argjendi në lojrat islamike të Konjas.